Gjashtë shenjat e para që ju jep trupi kur vuan nga kequshqyerja, ja si t'i dalloni ato sa më parë. Kequshqyerja apo ushqyerja e pamjaftueshme mund të reflektohet edhe në shenja fizike, përveç atyre metabolike. Këto shenja nuk janë gjithmonë specifike dhe shpeshherë mund të reflektojnë mungesën e një sër lëndëve ushqyese apo situatash që nuk lidhen detyrimisht me ushqimin. Flokët. Flokë pa shkëlqim, të thatë, që bien apo këputen lehtësisht, mund të lidhen me mungesën e vitaminës C, protein, zinku apo hekuri. Flokët e tillë mund të jenë dhe si pasojë moshës apo dëmtimit nga produktet jo të duhura për flokët. Sytë. Sytë e zbejt mund të sinjalizojnë mungesën e hekurit, me njolla dhe të thatë, mungesën e vitaminës A. Të kuqë në cepa, mungesën e vitaminës B. Arsye të tjera mund të jenë anemia, çrregullime të syve, alergjia dhe mosha e thyer. Buzët. Buzët të thata të çara apo me plagë. Në anë mund të jenë si pasojë mungesës së vitaminës B. Goja dhe mishrat e dhëmbëve. Mishrat e gjakosur të dhëmbëve mund të sinjalizojnë mungesën e vitaminës C. Gjua e lëmuar mungesa e vitaminës B dhe ulja e shqisës së shijimit mungesën e zinkut. Arsye të tjera mund të jenë edhe sëmundjet periodontale apo mungesa e higjienës së gojës. Lëkura. Vështirësi në mbylljen e plagëve mund të vinë si pasojë mungesës së proteinave, vitaminës C apo zinkut. Lëkura e thatë ashpër pa yndyr mund të jetë si pasojë mungesës së acideve yndyrore në dietën ushqimore, mungesës së proteinave, vitaminës A dhe B. Kur kemi hematoma apo gjakosje në lëkurë, kjo mund të ndodhë si pasojë mungesës së vitaminës C dhe K. Dhe kur lëkura është e zbeft mund të kemi mungesë hekuri. Thonjt. Thonjt me valëzime mund të jenë si pasojë mungesës së proteinave dhe në formë luge të zbehtë si pasojë mungesës së hekurit.